kryehajni është Albin Kurti, kryehajnesh është Dejona Mihali, i regjistrojnë Shqipni, i binë Kosovë, kompani fantazmë. Edhe s'mujnë mu mshef dhe s'kanë me mujtë mu mshef. Do është era e fundit që ta tërheq vrejtjen. Shkaktari ose arkitekti kryesor i anulimit ti projekti 500 megawatt me qëmër të Kosovës e me çmim 80 megavatit është Albin Kurti edhe grupi rrëthi. Kosovën, Albin Kurti dhe grupi rrëthi e kalon pa një termocentral të ri 500 megawatt. E ka dorëzue pavarësinë energjetike të Kosovës, dihet me filli ku. Ky është një fakt që askush, asnjën këtë sallë nuk mundet me me i bo bisht. Kjo është një vërtet e cila kur s'ka më ndryshue. Dikush o kujdes me vitet tona, mos me lonë Kosovën, me prodhue 500 megawatt energji me qymyr të vetin, me çmim 80 euro, pa ka punue. Serbia nuk ka krijuar fitore më të madhe ndaj Kosovës pas 99-s se sa këtë dështim të termocentralit të ri, 500 megawatt, dhe pastaj dorëzimit Kosovës të Serbia. Kjo është e vërtetë, ju lutem. Krejt VV-n e lus, çdo antar VV-s e lus, intereson u rreth kësaj që ka po ju thom. A e kom për i nati, a e kom se duhet me thonë. Këtu janë njerëz në këtë parlament ullën, që e kanë shkaktue këtë goditje ndaj Kosovës. Edhe s'mujnë mu mshef dhe s'kanë me mujtë mu mshef. Nuk kanë marrë masa, pasardhje shtyre, me prodhu, me kriju, burime të reja energjetike. E a dini pse? Sepse rreth tyne janë grumbullue mafia energjetike e Ballkanit, e të cilën e dominuajnë serbët, dhe këta e dinë shumë mirë të gjithë në këtë sallë. Dhe ata, bashkë me njështë afërm të Kurtit, lidhja e shkurt Kurtit, Dejona Mihali, kryojnë kompani çdo 2 javë. I regjistrojnë Shqipni, i binë Kosovë, kompani fantazmë. Njona e ka emrin NOA, tjetra e ka emrin NTMT, e kështu me radhë, po gjithë në këto kompani është një afërm i Albin Kurtit, i strukturës ti, i njerëzve të ti, i Dejonës. Janë kujdes, pra, kjo mafia energjetike, për me mbyll qarkun e tregtisë me energji. Janë kujdes me i kontrollue të gjitha institucionet që kanë të bojnë me energji. Askush për juve këto, s'muni me emnuti konë kek deputet, as ministrat VV-s. Në kek, vetëm Albin Kurti edhe Dejona vendosin. Në ZRE, vetëm Albin Kurti edhe Dejona vendosin. E tani edhe në kost, një për ministrit është kryeshef, e me ligjin e ri, po i propozohet Kosovës, mos me raportu kosti parlamentit, po me raportu qeverisë, po dojnë me mbyll qarkun e tregtisë e energjisë, edhe me alon duhet e lija mafijes energjetike, me bo edhe ma keq me Kosovën. Nëse këto fakte nuk qëndrojnë, nëse kjo nuk është e vërtet, hajde t'i diskutojmë së të tu. Ju lutem, ajo që pse po ja u thonë këto fjalë në parlament juve së të tu, sepse kalun 6 vjetë, po duhet t'ja ndoj menen shka na gjonë mas 6 vjetë. Duhet t'ja ndoj menen, mbajnë përgjësi, kalun 6 vjetë, me 1 janar 2025 ka pas me fillu pun 500 megawatt, termocentrali i ri, teknologji e re, pandotje, e me çmim 80 euro. Si kush t'ja fillojmë sot marë, kushdo që janë pushtet, për 5 vjetë, për 4 vjetë, mu i prodhon energji në Kosovë, me qymër të Kosovës, me çmim të tonin të Kosovës, e jo me na dorëzu të armiq tonë, e na me ble për tyne, e ata me bo çka dojnë me ne, me çmimin e energjisë, përfshi hajnat e tyre që janë mbledh rreth shefit qeverisë. Deri kur na dojmë i heshta, deri kur na dojmë ja toleru një tjetër. Unë nuk po thom mos rrini në partitë ati që e ka bo këta, po ju thomë mrena jush, diskutoni çka ka ndodhur vendit, mos lejoni në emrin e ju i gjithëve, me ndodhë kjo masakër energjetike që ka ndodhur ti veni, e që ka ndodhur në vazhdimsi e para neve. Nëse nuk ndërmarrim veprime sot, pasojat kanë mu thellu, damet kanë mu rrit.
energjia nuk është vetëm energji. Ju dini më mirë çka po hum të gjithë, është siguri edhe është pavarësi politike. Kjo nuk është rasti që i ka arë Kosovës një situatë e këtillë, që ne me pas dimit ende reduktime pas kushe disa vjete, që mos me ditë sa do të na vjen çmimi herën tjetër, edhe kuptohet mos me dhonë llogari kompani që i kanë 2 vetë, që janë fantazm, që sot regjistrohet, për disa ditë i bën 100 milion qarkullim edhe zhduken. Unë nuk e heshti këta, nuk e kam hesht asnjëherë, nuk e bëj për inatit kërkuj, po e bëj se qytetarëve të Kosovës ju ka rëndu jeta. E dije që kryeministri nuk lohet për këta, sa e ka gjetë formulën që shme marrë votën, e ka pregadit një pak kotash në qeshor me shkep do pare, cilat o ka ja merë disa herë ma shumë me këto çmime. Dashun deputet, dashun qytetarë të Kosovës, edhe një herë përsërish, ekziston lidhja e shkurt e hajnis në energji. Krye hajni është Albin Kurti, krye hajnesh është Dejona Mihali dhe vazhdon një listë e gjatë. Ju lutem kujdes fjalorin. Zoti Haradinaj, ju lutem që të keni parasysh që të mos përdorni gjuhë të tilla në kuvendin e Republikës së Kosovës. Mos mendoj që e përforconi argumentin duke përdorur gjuhë jo parlamentare. Nëse ke kundërshtime ndaj politikave të qeverisë, urno bëje, por mos e keq përdor edhe një herë këtë foltore të kuvendit. Dhe është hera e fundit që ta tërheq vërejtjen. Nuk ke asnjë replik me mua. Asnjë replik nuk ke me mua.